mirëmëngjes të dashur. Ja ku takohemi përsëri, jemi drejt për së drejti këtu në TV1. Po e nisim së bashku edhe një edicion të emisionit 410, do të shoqërohemi në minutat në vazhdim. Padyshim edhe sot na presin musafir, materiale, showbizi përfund dhe shumë çka tjetër gjatë këtij edicioni. Fillimisht po e nisim musafirin në studio me mua këtu afër është zotri Bebi Zeqiri. Do të flasim për zhvillimin personal, do të flasim për rëndësinë e zhvillimit personal dhe jo vetëm në eventin i cili do të mbahet së shpejti. Apo është mbajtur zoti Bebi? Jo, do të mbahet. Do të mbahet së shpejti. Mirë shumë. Është kënaqësi të kem studio, fillimisht e kishim nis pak me ju e më pas po kalojmë tek rëndësia edhe e temës, po gjithsesi edhe e zhvillimit personal, sepse në fund ditës. Faleminderit shumë për mundësinë që ma keni dhënë të flasim me audiencën. Edhe besoj që do të marrin diçka përfitime prej kësaj bisedes. Padyshim që po. Po e nisim me juve fillimisht pak të njohim pak më mirë, më pas po kalojmë tek zhvillimi personal. Që kohëve të fundit ka fillu i madh dhe i vogël, po themi të kujdeset pak më shumë rreth mirëqenies tyne. Po do të thotë gjatë viteve, besoj që disa ngjarje gjatë viteve mua kanë udhëzuar, që do të thonë të vi deri tek ideja që të filloj edhe të merr me zhvillimin personal, me leadershipin, se më shumë se 30 vite i kam përvojë në pozita udhëhecë, pozita seniore, do të thonë drejtori ekzekutiv, drejtori vendit, në për borde, duke qenë edhe antar i bordit në për vende kështu të ndryshme, e gjitha kjo përvojë edhe këto fije të bardha kanë secila kanë një histori, kanë për tregu diçka. Edhe njohuri edhe shkollimet akademike që i kam bërë, unë kam bërë mua të mendoj që tash ka ardhur koha që unë të filloj të shpërndaj me të tjerë. Do të thotë se gjithë kjo përvojë nuk e vlen veç tretet e të humbët, do të thotë pa u shpërndarë me të tjerë. Edhe kjo ka lind ideja që ta themeloj Fondacionin për Leadership edhe Avancim Personal edhe të merrem me trajnime, me këshilla individuale, këshilla biznesore, e kështu me radhë edhe tjera, me shkrime, jam në përfundim edhe të librit tim të parë në këtë drejtim, të zhvillimit personal, e kështu përgjësim, pika shkurta për veten. Pika shkurta. Keni pas mundësi të studioni të veproni edhe në vendet tjera, nuk është se veç keni qenë në vendet? Po, shumicën e shkollimeve, sidomos këto që janë akademike, i këmë përfundu jashtë. Në më thonë, gjithanë gjuhën angleze, bile ka njëherë pak, po më vynë pakohë me gjithë termin gjuhën shqipën, një term caktumë. Që është ma profesional, po në regull. Na mungojnë disa shpreje, është e vërti. Po ndalim të e kërëndësia zhvillimit personal, e me pas po kalujem edhe të ke vendi, cili do të mbaqë shpeti. Zhvillimit personal është kyqë për gjithë njeri. Sepse ne mund të ushtrojmë një profesion caktum, por nuk na dihet gjatë jetës shka ndodhë. Mund të ndrojmë profesionin. Zhvillimit personal ka të bëjë që neve na përgadit që gjithë lojtë profesionit që ne e zgjedhëm, ose të fushës, ose drejtimit që e cëmë para, ne jemi të para përgaditur. Kjo është para përgaditje për gjdo gjatë jetën në jetën tonë. Kjo vlenë edhe për jetën private, po edhe jetën profesionalit. Dhe të definitivisht zhvillimi personal është te për i rëndësishëm. Mund të përmendin një shembl, nëse dikush ka pas një biznes, ka pas fatë, ka e cëmirë, por me ndryshime teknologjike, me ndryshime rëthona sistemit ekonomik, a i ka humë biznesin komplet. Ka pas ndryshime jarëzakoni shumë pas Covidit, kështu që gjithë përbesoj janë prejkë në një mënyrë ose një tjetër. Tash, nëse a i ka humë biznesin komplet, nëse a i nuk ka investu në vetë vetën e ti, a i do të fillon prej zero s'prapë. Nëse a i gjithë kohës ka investu në vetën e ti, a i nuk fillon prej zero s'prapë. Kjo është rëndësia e zhvillimit personal. Kushtojmë rëndësi shumë të modhe. Pavarësisht në cilin profesion punojmë, ne të mundohemi që të mësojmë gjitha gjonët, prej pastruesit e dejtë e detyra drejtorit. Dhe më thonë, krejt të mësojmë gjonët. Mos të ahumbin kohën katë, se gjdo punësim joni është edhe pjesë e trajnimit. Kështu që mos të largohemi prej detyra, mos të neglizhojmë detyrat, pavarësisht sa paguemi, se njerëzit nuk e mbojnë men sa paguemi. Njerëz do të mbojnë men performancën tonë. Edhe gjithmonë do të vlerësojmë ose gjykojmë në bazë performancës. Për atë shkak të zhvillimi personal për mua është kyç. Pra edhe mund të themi që zhvillimi personal duhet jetë i një trajqëm dhe konstant. Gjatë gjithë jetës. Gjatë gjithë jetës. Mos tjetë po themi si një detyrë që okej, po punoj pak për zhvillimi personal edhe këtu ta ndërprejmë. Gjatë gjithë jetës ne mësojmë se si të jetojmë. Të më thonë është një thonje shumë e bukur që më pëlqen. Edhe kjo me të vërtet neve gjatë gjithë jetës na përqjell. Gjdoherë ne duhet të avancojmë ma mirë se që kemi qenë dje.
Dhe kjo është një element i rëndësishëm që ta kemi për bosë se cilë. Së kemi nevoj, dhe më thënë keni poshë krime në për vjetë sociale, mos e krasoni vetën me asë kanë tjetër. Vetën krasuje me vetë vetën që shke qenë dje. Nëse sot dje ma mirë, ti dush me qenë i lumëtër. Dhe kjo është në rëndësi. E ti kemi për bosë këto, edhe do të zhvillojmë vetë vetën edhe do të jemë të lumëtër. Se nëse shumë diken që na duket më mirë, do shtë a i qalon shumë fusha që jem na më të mirë sa ata. Ashtë linear zhvillimi personal? Mund tjetë, po nga njerë kemi të shtaromje, nga njerë ngritje, kështu, pësaj që është shumë më natyrshme nëse kemi val. Po, sepse edhe mësojmë funditës edhe nga ato romje. Definitisht, edhe këto romje të jenë, bile një prej mësuzve më të fort janë eksperiencat ose ndjenjat për jetimit që nuk i kemi qef shumë, ka njerë janë mësuzit më të mirë personal. Edhe shtysë. Edhe shtysë për... Dhe më thonë që të zhvillohemi. Se definitivisht mund të ashtë një diken që del para publikut e flet aj që ka po sfidat më të mëdhaja. Publikut dërnë ato me ndëgjumë. Edhe si ka te kalu, edhe si ka ecë para, me gjitha ato sfidat ato. Edhe unë gjatë jetës kom pas sfidat ndryshme, kështu që gjitha ato kanë qenë mësime, edhe para përgatitje ka qenë i temeli fort që tashune po ndërtoj shumë mbi atë temeli edhe kate, shumë kate, kështu që shumë në regullë ke punë. A ndalimi pak tek ideja për eventin zgjidhnyen e suksesit, edhe na trego pak ma shumë, ndoshta edhe për fundacionin që përmende pak me herët, se po besoj që ndërlidhet jashtëzakonisht shumë me këtë. Dikun para 2-3 vite, unë veç fillova të angazhuam këtë drejtim të edhe profesionalisht. Jo vetëm si hobi ose diçka tjetër, po profesionalisht. Edhe gjatë ta në kohës, unë kom shpërnda thonjët ndryshme, artikujt ndryshme në për Facebook, edhe gjitha ato kanë qenë falës. Edhe besoj që se cili që dëshiron në këtë drejtim, dësaj diçka, nëse shkon rënditje në aty në thonjë edhe aty në gjanë, që a kompostu, besoj që është këgjën i gjysë akademije, mund të quj kështu që mësojnë për e asoj. Edhe kjo është herë e por që në kam po thirë publike për një event që do të mlidhe njerëzit, ata cilë të dojnë zhvillimin, e dojnë ngritjen, edhe aty do të shpalosim disa teknike, disa njohuri akademike, disa përvojat në ndryshme, hullumtime shkencore, cilat neve në ndihmojnë që ne të zhvillohemi, dhe më thonë tutje, më thonë zhvillimi jonë personal edhe zhvillohemi tutje edhe në karierë dhe njëtën private edhe gjithë gjithë tjetër. Dhe më thonë kjo është ideja kësë edhe kjo është i rejanë publike që e kam bo edhe presim e vintin e por nuk do të mbetet me kash, me sigurit do të ketë i vinte edhe ma të mdhaja në tarmen edhe në bashkëpunim edhe me tjerë të fushës njëjtë. Kështu që a e këshim doa për shikuesit pak të agjentën, ndoshtë të avëna të regu se kush do tjetë foljës, si do të rjedhë, sa do të zgjasë, ku do të mbahet, po përsoj që në, se jo? Kjo eventi do të mbahet në Swiss Diamond Hotel, në tonë fillon dilën, me 9 qërëshor, fillon për e orës 2 mas dite, ideja ka qenë që ose para dite të mojmë trajnimin, ose mas dite, jo të jam zonë, ose para dite edhe mas dite, kjo ka qenë ideja, pse e dilë se unë kom dashë që në të trajnim të vinë edhe njerë që punojnë, se bizneset shumit që punojnë të shtunën, edhe ata nuk janë gjendje, shumë të marim pjesë, kështu ka qenë ideja për që farë arsye dita e djelë. Do të jetë një event, i cili do të fillon në ora 2, edhe dikun pritet me përfundu ora 6 apo 7, me pauzat mes ato, sepse ideja asoj është që kur takohen njerëzit që e dojnë zhvillimin edhe dojnë tecin për para, do të është një mundësi shumë e mirë e rjetizimit edhe njohjes mes veti, edhe fuqizimit mes atyre që janë aty. Edhe energjia është e durë, se normalisht kur jemi me një audiencë ma gjonë, është në vërtet është edhe frymëzuese për se cilin prej nesë, po edhe nxitëse që të ecim para. Dhe thotë, kjo ka qenë. Aty, si e përmend edhe më herët, ato fushat dhe të shpjegojmë me teknika, me shembuj, me historitë mijat personale dhe të flasëm. Kam edhe musafirë speciale, kam Ferit Berishna, apo komandant Shkupi që është i njohur, të më thonë, ajtë dhe të në të regojë diçka prej përvojës vetë, që lidhet normalisht me këto tema, po ka edhe musafir tjerë special që dhe të mesin pak edhe si. Për gjitha ta që dojnë më ardhë edhe me e kuptu se kush është. Mirë, gjithësi, do të një të ndani me ne, ndoshta një eksperiencë tuajën, pse jo, për ti nëzit edhe shikuesi që përna shohin, se qka i pretë, qka mund t'i presë në realitet ata që do të binë të djelën? Gjatë sfideve të mdoj që
kam pas gjatë jetës, më kujtohet ajo periudha, sidomos në periudhën kur u largun prej punë shumica, dhe më thonë atë periudhën e hershme, u largun prej punëve, edhe ekonomia filloj të bjerë kogjo, edhe tash se cilë e kemi përjetu ato. Në atë ko isha dikun, do shta, diqka 27-8 vjeqarë, edhe u takova me një inxinjerik, ishte i asoj kohë, ishte dikun rrëth 20 vjeqë. Edhe po i tregoj sfidat e ato cilat i kesha une, tregoj, po bujë më abet. Edhe aj ma tha një fjallë që më kanë dimu shumë. Tha shumë mirë, tha sfidat bujë më të fort, më të menë shumë, tha shumë mirë. Kjo më kalon për shtypje shumë. Edhe kjo më kanë dimu njërë. Dhe të te ka marrë me pozitivitetën në këtë rast atës se që pa ju kanë dojë. Gjitha ato sfidat, ato kanë qenë edhe definitivisht, edhe tash, mas disa njohurive akademike dhe mësimeve dhe leximit libra e disa gjona, dhe më thonë është vërtetu që gjitha sfidat jenë temele të forta për neve që ne mund të ndërtojmë bita. Se mbi temele dobta nuk mund të ndërtojt. A e mund të ndërtojt diqka, por nuk qëndron shumë. Dërsa sfidat edhe njerëzit që në botë matë njoftën këtë punë, ata vinë prej disa sfidave caktu me gjatë jetës që kam pasë. Edhe ata e në besoj që jenë ma kompetent për me flasin për zhvillim edhe për eqje para. Kjo është vetëm pak një shambull. Edhe gjdo këshil, në atë ko, për mu, ka qenë shumë e mirësorë, nuk kom qenë shumë i hapër për këshila. Edhe tani kjo më ka dhonë mu një ide që edhe unë të bom këshiltar për dikone. Nëse mu dikush më ka ndihmu se o kom qenë majri, edhe unë e tash dëshirej të ndihmoj dikujt. Edhe pse njerës shpesher edhe unë pa qenë këshiltari deklaru, njerës kanë kërku këshila prej me, i kanë besu, më kanë besu, dhe më thonë edhe me të regimin e disa qështjeve tyre, dhe më thonë të brendshme personale, po normalisht, si që këmë thonë edhe maheret, këtë besim nuk ma kanë falë, po e kom meritu, se dhe më thonë një fjallë, nëse dikush ma ka thonë, e kam bete unë edhe s'ka dalë. Dhe më thonë, këtu kanë qenë prafërsirë disa situatës që mu më kanë thonë, që tash unë do të merëm edhe profesionalisht me këtë qështje. E përmendë pak më herë që njerëzit kanë da gjana personali dhe ndorë ta kanë kërku këshilë. Për të rojtë privatësinë tjetërit, gjithmonë do dojë të ndaje me neve dikët që i ke ndimuar, apo ndo një situatë pa marë parasysh se kush ka qenë? Po, definitivisht, tash me një person cilin kom punu, një biznesmen, a i kishte sfidat e ndryshme biznesore që ishte i angazhuar shumë me gjitha këto, edhe trajtimi ka qenë në atë mënyrë që të them ati që sfidat do të bojnë ty më të fort. Edhe një dit, unë edhe ti do të dalim para publikut edhe do të flasim për sfidat që i ke. Kjo ka qenë mënyrat që unë e kom folë me ta dhe që si ju kom qasë sfidat e ty, edhe kjo ka qenë frymëzuese shumë për ata. Se nuk mund del dikush, kom pas një jetë rehatshme, këto së disidon publiko, këto nuk jenë për publikon. Edhe nuk jenë reale. Edhe nuk jenë reale. Nuk jenë reale, absolutisht, sepse në fund ditës gjithë kemi me u përbal, në përplas jeta. Suksesi kërkon angazhim. Suksesi nuk është rasie, këmë thonë edhe në për rrjetës sociale ato. Nuk e mboj men, asë një sukses një jetën time pa sakrifice dhe mundë. Ato pa angazhim. Kjo është ajo që ka kemi nevojt gjithë. Angazhimi në gjitha fushat, se kemi disa fushat zhvillimit personal, mendësis, mentalitetit, qëfar qasje kemi, ndjenja tona, emocionet, zemra, bindje tona, qëfar e kemi, është në shumë rëndësi, se nëse flasin për zhvillimit personal, nëse përmen veç mendësin, dhe më thonë, ata nuk janë profesionist, jaftu shumë. Do të qështja e zemrës, ndjenjave, bindjeve, qëfar e kemi, se nëse kemi mendësin e durë, po se kemi bindje në qalon, me njëre. Tjetra, e treta është shëndeti. Gjithmonë, nëse në shëndeti nuk i kemi në regull, gjithmonë qalojmë për një përqindje caktume. Edhe ona spirituale, apo ona shpirtërore, e cila neve në nëzit për ideale matë larta, se so vetvetja, ona materiale krejt, qështjet të ato, janë ato që janë nëzitset matë mëdhajt për neve, që sakrifikojmë vetveten, për qështje ma madhore, për familjen tonë, për shoqërin, për vendin, për gjitha këto. Kjo është, onë shpirtërorë, është një sen që e ndihmonë shumë. E këtu gjitha fushat, duhet njeri
ti përpunoj të vetvetja, apo të punoj edhe me dikend, apo edhe të ledzoj, dikush kush mund të ndimoj vetvete, saj me ledzim i arrin. E dikush tjetër ka nevoj për një shpytje, ka nevoj pak për kshila, ka nevoj diçka të dizajnohet bashkë për ata, kështu që... Mirë, dheri tani ka pas të interesuar, ka pas komente, ka pas kërkesa që t'i bashkohen eventit, edhe... A mund, është i hapur akoma? Po, është ende hapur, njerëzit mund ende të regjistrohen, apo edhe mund të vinë direkte dejte eventi, aty mund të abojnë edhe pagesin direkt aty, edhe pse kanë qenë edhe paralajmërimet edhe maherët edhe si mund të abojnë pagesin, po, si dhe qëtjet mund, është e hapur, ende. Dhe ende. Komentus, dheri tani ka pas, e kanë cilësuar si të mirëse ardhur, gjitha ta që që e kanë njoftë punën time, edhe më kanë njoftë mu, dhe të ata me zje presin një gjatë tjilë. Në tonë kjo, besaj që me qenë pak, po më duhëna me qenë pak ma modest. Po gjithësësi, është mirë që ka eventet të tila, sepse po mendoj që i duhet. Edhe ju duhen edhe aty në gjithë, e tha pak më herët, për derisa ka personat e cilët i mund t'i ndimojnë vetës duke lexu, gjithësësi ka edhe ata pre atyre që ju duhet dikush si ju. Nëse dikush prezenton, ose kom hasni për mësim dhanës ose diçka tjetër, që ata flasin që interesimi i fëmijëve ka ra, ose interesimi në përtrajnime krejt njerëzë. Unë kam thonë, nëse ne si ligjerus, si prezentus, nuk jemi atraktiv, definitivisht që bjen. Ne duhet jemi atraktiv. Edhe gjdo gjatë që del prej nesh, duhet dal prej zemrës, prej përvojës tonë personale, dhe më thonë, njerëzit dhe të pranojnë. Nëse ne veç e kemi si njohuri edhe transmitojmë të tjetë, aje nuk ndikon shumë. Po nëse flasën e prej përvojës personale, nëse flasë prej bindjeve të plota, atërë definitivisht që dhe të kryot bindje edhe të këtjerë për një drejtim caktumë. Dhe më thonë, kjo është ajo. Se dikush më tha, ka shumë njerë që punojnë zhvillimin personal. Tha është po e vërtet, edhe ka shumë njerë që shesin burek. Po bureku në 2-3 vene më të me qenë shumë i mirë, jo në gjitha të vene. Shumë i qenë është mesatar, dikun është majtopt, po veç pak vende. Edhe kështu, edhe njërë që punojnë zhvillimin personal, ata i kanë finesat, dinë si të shkojnë me cilat elemente, që është me qenë dikus të tjerë, kjo. Jemi drejtë minutës fundit të bisedës, gjithësëse unë po e përsërisë edhe njëherë. Atër është të djelen në ora 2 fillon në Swiss Diamond edhe për gjitha ta që kanë nevoj të ndëgjojnë, po pse jo, edhe të marrin më shumë informacione drejtë zhvillimit personal, unë juftoj që t'i bashkojnë. Për fund të doja një këshil nga ana juaj edhe për drejtojme publikut edhe gjitha tyre që kanë nevoj. Besej një thonje, këmë përmenë edhe maherët, nuk ka asgjo që i kushtan njëriut ma shtrejtë që sa me ndjemasia. Besej që kjo është një mësimi. Vetë spjegushme, po. Do të thosë si shumë gjona ne në gjatjetës në kushtojmë për shkak me ndjemalsis. Nëse kemë modestin, modestia do të në ngrisë lartë. Nëse kemi me ndjemalsin, aje do të në hudhë poshtë, po ne nuk e shojnë. Ata që kanë me ndjemalsin, nuk e shojnë këtë. Për atë shkak, nuk ka gjë në botë që të kushtojnë ma shpresës o me ndjemalsia. Besoj që kjo... Në është të kështë me qenë një kësillë. Ishte shumë kënaqësi që të pata në studio Zoti Bibet, ju uroj suksese edhe po shpresoj që eventit ju shkojnë bakë. Faleminderit shumë edhe për mundësi që më dhatë edhe për bisedën që e bënë. Ishte shumë kënaqësi. Tani shikues dashur, është koha që ta ndjekim një material të cilin e ka përgatitur fituria. Në fokus është firma me 1000 zogj. Ju do ta ndjekim së bashku, po kthehemi pas pak në studio. Të shumët e me ngjyra unike dhe me shumë shkëlqim, reflektojnë kur janë në habitatin e tyre. Pasioni dhe dëshira e madhe ka bërë që Fajklu Gjeqi nga Lipjani, të merret me kultivimin e zogjve tash 11 vite. Madje ai thotë se kërkojnë kujdes të shtuar edhe gjatë procesit të ushqyerit. Para se më orë dherit e kjo pjesa ku jena të i pot ashtë që veç kanë qelër dhe më onë ko shumë etopa tjera që vjen zhugu dherit këto prej vendusës vezve në inkubatoret dherit e qelja finole, vakcionimi pas taj, është edhe ushqymja normal, duhet 2-3 ere me ju ndru ushqimin, me ju ndru ujen. Si pas ti, vezët e tyre kanë efekte pozitive në konsumim. Për
për benefite, po të regoj që maj mirë se ushqimi që është bio vendor, nuk besoj që kona i ushqim tjetër. Për ata dhe i konsumojmë edhe ne edhe konsumatorët tonë që blenë këto zëgjë. Kemi dhe ma unë zëgjë të pulave, kemi edhe zëgjë të thëllëzave japoneze, që thuhet se vezët e tyre janë shumë shëruse, edhe janë dikon 5 herë nëse zgaboj ma e fort se vezët e pulave dhe janë shëruse për shumë smundje si diabeti, yndyra. Ai kujdeset në mënyrë të veçantë për ruajtjen e tyre në temperaturë deri në 35 gradë. Normal dhe me posë zëci si kur me qenë në pulën, dhe me thonë, kur i qelë zështë, se dojnë një temperaturë prej 35 gradë fillimisht, 5 ditë e pora, pastaj dikon e 33-31, si shkon të rritë, ashtu edhe do të me jo përshto temperaturën. Mirë po, nëse nuk e kanë zëtë, normal që do të ngordin sigurt. Na i shesim kështu të vegjel zështë, dhe javës parë, i trajtojmë regullisht që shprej qeljes, si smundje kryesore, nashta janë ato smundje të cilat i bortin lumbat, që është njona pej virusë matësia që i kopë shpendet, po kryesisht matëmoja prej javës 8 sipër. Kështu të vogël janë pak mandishëm ndaj kapsë lëkut, si do mas fillim, po për me duhet posur kujdes të veçantë edhe të temperatura edhe ruajtja prej ndonjë bakterie që mund mi dëmtu këta kryesisht rrugë të frimoris njëre dhere sa të zhvillohen. Ka edhe persona që duan t'i kenë në shtëpit e tyre. Faiku ka gjithsej 1200 zojsh të pulave dhe 400 zojsh të thëllëzave. Për momentin këto i kemi dikon 1200 zëzë të pulave edhe rrëth 400 zëzë të lozove të japoneze edhe kena për momentin janë rrëth 15 zëzë të pasave. Kërkesa kom mjaft, që dhe mës të ne, kërkesat janë të mira. Kos të jakë këtë vit ka qenë dikon prej njere 10, njere 20 cent deri tash në mujin që shurë kur kemi hy. Me qenë se edhe dy javë ne e përfundojmë sezonën, ikon ka 20 qeshori, 25 qeshori. Pak metra larg shtëpis, Lugiqi posedon edhe gjelat të detit, të cilët kryesisht i ka përshitja. Gjelat të detit kryesisht na i kemi për momentin hibride, edhe kemi nxjerrë edhe zëq prej tyre, edhe konsumatorët i morën kryesisht për mesh, dhe ma thamë. Shkojnë i pesh 20 kilogram deri në 30 kilogram. Ja kemi rikthyer përsëri në studion dhe kaq tani është koha që të bashkëbisedojmë me të ftuarit e mi të radhës. Me mua këtu afër e kam Beton Qerimi, i cili është drejtor i shkollës digjitale në Ferizaj, dhe Melos Shabani, i cili është lider i ekipës në këtë shkollë, e të cilët kanë fituar edhe çmimin e parë në një garë e cila është mbajtur në Tiranë. Për më shumë detaje do të na flasin këta të dy, gjithsesi unë juroj për fitoren, po që një fitore e merituar dhe gjithashtu e cila do të përfaqësojë Shqipërinë në Helsinki pak më vonë. Mirëseardhë, të shumë kënaqësi të kem në studio. Mirëse u gjetëm. Vetoni dhe Melosi, gjithsesi janë edhe shumë e shumë disa të tjerë të ekipës të cilët nuk i kemi sot këto. Po, atëherë përshëndetje krejtëve, faleminderit. Sëpari, është mirë me cekë që kësoj herë nuk mujtë të marë komplet ekipa. Për ndryshe, unë jam Vetat Qerimi, drejtari shkollës digitale Ferizaj. Melosi është Melos Shaboni, pjesë e ekipës që janë edhe fitus të kësoj garës, kompeticionit që mbajtë në Tiranë. Pjesa ekipës tjetër që mungojnë, ja vlenë më cekë se për nime ideja është ata o doshë më konë une, edhe heshë mësë më konë, do më thonë nuk ishë konë në rëndësi, mirë po është Drian Halili, është Lendi Luzha, Djal Govori dhe Lirik Rëgjepi. Gjithashtu, Lirik Rëgjepi, në zanë që shkullës digitale që ka qenë marët në Ferizaj, ka qenë edhe fitus i gorës në Tiranë në ICT Awards.
Që super ekipa, do më thonë që mungon sot, Melusi është si lider që ka qenë atje dhe kanë qenë fitus të hekathonit, Junction X Tirana, do më thonë gora me modhe programimit që mbohet në Balkan, ku gjithashtu ka posë edhe pjesëtor të prej vendeve të tjera të joshtit, prej Polonisë, prej Rumanisë, prej Brazilit, Turqisë edhe vendet e tjera. Kosovës, keni qenë të vërmit apo ka posë? Jo, ka posë edhe garus të tjetë të Kosovës, mirë po këta janë konë që kanë bo dalimin edhe dhe më thonë e kanë fitu komplet gore. Velos, tërgojmë pak për eksperiencën të ande edhe ndoshta, në pas të kaluim tani edhe tek pjesëmarja si ka ardhë deri këtu, për gjithësi për eksperiencën. Ka qenë shumë mirë, spori, kompeticioni i ka shfoqë challenge-at e vetë. Edhe problemet e veta, ka posë kompanit ndryshme cilat kanë posë probleme, na o duf me ja u zgjedhë qëto probleme, o duf me zgjedhë njënën për kompanive me ja u zgjedhë qëtë problem. Na kena vazhdu me klientin tonë, mande i kena morë qëto probleme që i ka posaj, edhe i kena vazhdu me i kodu, edhe me i kriju me një web aplikacion cilin e kena kriju. Problemi i kompanis ka qenë një menagjimi i punturve, na o duf me ja vo komplet menagjimin e punturve, se qysh ka me funksionu, cili punëtur, cilin pun ka me morë. Diçka që na kena bo interesant kroas programerav tjerë, e kena zhvillu edhe e kena shti AI mrena web aplikacionit tonë. Dhe me thonë Artificial Intelligence, ka mujtë që punëturit të kompanis mjath tjeshtu tasks që i ka posë edhe mjath bo po punën. Po flasim pak si gjysë anglishte. Edhe, si e erdi për me zgjithë pikrisht këtë klient, këtë kompani nga pas? Ishte e fështirë në mes ekipës? Nuk ka qenë shumë e fështirë, shkaku që na kena posa në zonë sa shkollës digitale në ekipë që kanë qenë. Do më thonë, ka qenë Liriku, ka qenë Lendi edhe Djeli. Edhe e kena ditë prafërsisht se qka dinë ata dhe qka mujnë me bo, edhe e kena posë shumë të letë me zgjithë, do më thonë, qëtë problem. Edhe e kena ditë sakt qka kena me punu, diçka që okonë shumë mirë ka shku edhe puna në grupë, na ka shku shumë mirë pas edhe një problem, se e kena ditë se cilë se ku jena matë mirë, po edhe diçka tjetër që na ka vequ për pas konkurenta vë tjerë, ka qenë edhe video që e kena bo, se në hackathon okonë punën që na o duhë me bo, o duhë me bo për 28 orë. Komplet qatë punë që e kena bo për 28 orë, na o duhë me prezentu veç për 2 minuta, asë edhe një sekundës kena po s'ku ma shumë. Kështu që kjo kënë ideja e tëmve se qysh për mund është me shqitit e klientit që të sem për 2 minuta. 2 minuta, e që është relativisht kohë shumë e shkurt. E na kena arri që shumë mirë që të punë me prezentu mrena videos që e kena bo për 2 minuta, ku që kjo e joj që e kena implementu mrena web aplikacionit tonë, e ka të regu edhe vetën edhe e ka spjegu vetë mrena videos punën që na e kena bo. Edhe o konë diqka shumë interesant, publika e ka pritë shumë mirë, po ashtu edhe pjestor tjerë që janë konë atë e kanë pritë shumë mirë edhe në fund nga votonën për më konë fitus. Për më qenë fitus. Po më përshtype kjo, po themi kjo erea që është fut, inteligenca artificiale që në një farë forme është duke u zhvilluar me të madhe. Në këtë rast këta pas kanë marë, po pësoj që për shkollës, a? Ideja është si ekipë që kanë marë pjesë atje, para se me shku për zgjedhe ekipës, u kom përmet dishka që e këna besu shumë që ishim fillim. Me Milusin këna diskutu edhe këta, mësë me thonë, krejt, kanë kalu si fmi e të zhvillu, të rrit, të aftësu krejt në apërdur të urna, që thujnë, edhe janë rrit që aty edhe këna njufë si cilin sakt që ka din. Ideja që kërë kanë kopë që challenge-in edhe kërë i ka ndo punët, me Lusi si lider e ka bo punën matë mirë të mundshme, se nuk është pak problem kërë merë një punë edhe me ditë se cilën punë e dhe mas mirëti. Këta që e kanë ditë që ato, edhe kërë i ka ndo punët, dhe më thonë gjithë shka ka shku perfekt. Dikush u konë ka dizojnë e maj mirë, të najë thunë dikush front-end, pjesa pomjës jashme kështu më duke ma mirë, dikush ka back-endi, dikush me bo me kërku, me shti inteligencën artificiale edhe këto, dhe më thonë, kanë punu taman për imes si ekip. E kanë komplementu njëni tjetërin? Gjithësysh, non stop janë konë të bashkëpunu njëni me tjetërin, edhe 48 ure kanë posta shumë pak kanë bo gjëmë. Non stop janë konë komunikime me Lusin edhe kërë më ka thonë që s'po flajna ditën e fundit gjithë natë, unë jam të rishu se ka posë 16 vjeqarë atë, edhe për imes shumë jam friksu që mos na njëni pekona i problem shëndë. Mirë po, këta qaq e kam posë emocionun. Rinë zgjuar kështu edhe me dëshirë, nuk pasit për shqetsu për këtë pjesë, ashtë e vërtet. Po, po, kështu. Aja emocioni edhe aja dëshira e modhe për me përfiture, i ka shty që me nejdu, më thonë edhe në fond tani u shpërbly dhe ja ka vlejt që kjo.
Por ndryshe inteligjenca artificiale është diçka që është e kohës edhe nuk krahas me shumë mik asaj. Është vërtet. Që vesh ideja me ditë. Për vetësu dhe perfeksionuar në këtë rast edhe për ta futur në një problem të tillë, kjo i bën që pas keni bu punë shumë të mirë, jashtëzakonisht edhe në shkollë. Faleminderit, na si shkollë tashmë në Ferizaj, na i kena kogjo aktiva dhe mbi 500 zonëca janë që janë aktiv në shkollë digitale në Ferizaj. Edhe për një ekip, një super ekipe, kena qysh po funksionon ekipa shkollës digitale Ferizaj, të njëjtën strategji e kena bord ku konë edhe me lusi me ekipën e vetë, kështu që besoj që të punu diçka të bosh shumë e mirë, gjithashtu nesër e kena dhe Ferizaj Kodë Fest ku kanë me garu në zonësat në mes veti, edhe kanë mi tërgu krejtë që tu talentet edhe kanë mi shfoqë që këta veç i kanë paracit atje në Tiranë. Shumë mirë, unë e pak më herët të thash, juve veç me këtë fitore do të paraqiteni edhe në Helsinki, do të shkoni drejt Finlandës. Po gjithsesi, të flasim një herë për këtë fitore, që u përmend pak më herët që ka pas edhe nga vendet të tjera, dhe jo vetëm nga këto, po themi, vendet për rreth Ballkanit. Gjithsesi, ka pas edhe nga Brazili i largët. Edhe më duket se e keni një histori me diku atë që... Po, ka qenë një grup aty, cilët na kanë thonë që i kanë fitu 42 heke thona, që shto. Ose 32, që shto. 32, mbi 30, po, mbi 30. Numri madh shumë. Po. Edhe ata janë kanë shumë të mirë, kështu janë kanë shumë për gadet. Dhe predispozuar për me fitu në këtë rast, a? Po, edhe ata kanë orë për me fitu, mirë po në fond arretëm që me ja morë fitoren. Qa disi e duhet me qenë kjo, sidomos kur ishe këta trind, që një farë mënyre, dalin fitim tarë në mesin e më të mirëve, a? Se në funditës nuk është se i qojnë, po themi, filestarët, gjithmonë i qojnë më të mirët në kompetencionet tira. E mërtet, definitivisht është një emocion që nuk mundët mu përshkru, edhe këta kërë kanë fitu, në ashtë të në kohë pak materie, kështë nuk e kanë ditë halo, shka kanë bo, kërë i kumë pritën, se une nuk kam qenë atje fizikisht, mirë po në stopin anë kohë online me Melusin komunike, edhe kërë kanë orë të, ja për këmë spjegu që shka kanë bo këta, odi shka shumë e modhe, për ime, kërë e din garust, njerës, seniora, profesionista, venet të ndryshme, edhe po arrinë t'i kretë ata mi qitë pilujës edhe në tarë më nëntur, dhe më thonë po shkom për përfatëson Shqipnin, është diçka që su bo ma herë, dhe më thonë i raporët që të bo në zonësa prej shkollës digitale Ferizaj, edhe kam një besim shumë të matë dhe këta që edhe Nelsin kanë me bo diçka, së që atje besoj që i këna me shku bashkaresht. E tani do t'a përfatëson i Shqiprin? Po, Shqiprin. Ideja që kompeticioni më bojtë në Tiran edhe gjithashtu Javlin me përmend edhe Burën, është një vojzë super e mirë që ka rritme organizu një super kompeticion në Tiran, shtu që bashkarisht me ta këra me shku dhe me përfacu Shqiprinë në Helsinki. Dhe shpresojna shumë që edhe atje këra me bodi shka të modhe. Tani, në këtë kompeticionin që keni fitu në Tiran, ka qenë një shumë, nuk është edhe vogëla, shumë prej 3.000 eurësh, po gjithësësi në Helsinki është diçka tjetër. Po, është vërtet, në Tiran, dhe më dojnë, vlira është 3.000 eurë për fitust, që kanë më shumë ndodhë, ashtë edhe merët për në zonësat. Mirë, po në Helsinki, po fullet një shumë tjetër, dikon 20.000 ose 30.000 eurë që ka më konë, shtë që këna me gjithë edhe mënyra tjera, mi motivu haloma shumë zonësat, me punu haloma shumë, përveç që nëse kanë me arritë edhe atje me fitu që dishka shumë e fështirë, mirë po sështë e pa mundër, ja përkëm thonë edhe këto, se edhe në Tiranë, ko gjë shumë e kështë në fillim kam posë frikë, po për me kërë e ba një punë shumë të modhe dhe kërë je konsultuash edhe bashkëpunan ekipa, shkanë gjithë shka në regullë atëherë pëse ju, më thonë edhe atje, këna ko gjë shprisat mëlloja dhe besoj që këna me bo dishka. Nësë ta rinjë këta me fitu edhe në Helsinki nga tërë, për me e kanë me bo një përfasim, dishka shumë të madhë për Kosovën. Pa dyshim, tja është zakonë shumë. Melos, më trego pak për konkurencën, e keni pas ndoj moment frikë, një vend ose një ekipë, diçka e tillë, apo thjesht jeni fokusu në zgjedhjen e problemit dhe nuk është se e keni? Ma shumë jena fokusu në zgjedhjen e problemit, dhe më thonë qëllimi ju në ka qenë ma shumë të prezentimi që asojna që jena të bo, se shumica mujna me bo diçka shumë të mirë, por nëse s'mujna me prezentu që ato qështë dhët, nuk kanë qysh publika me po se qka ke boti. Kështu që mendoj që qëllë si kjo që suksesi që e kina po sa tje, ka qenë pak ma shumë edhe se qysh e kina prezentu që ato që e kina bo, edhe qysh kina mujt që krejt qëto sene që e kina bo mrena 28 orve, kina mujt me implementu me një video e cilja okon 2 minuta. Me thonë... Ndodhi me ato orët pa gjumë që i përmendi pak me herët vetoni? Atje kur kina shku e kina po që për një me jena të shku me fitu edhe jena rrugës duhur drejt vendit por, kështu që
na kanë ndodhur do probleme të vogla, do errora kështu, edhe nuk kena nol të punu. Edhe jena munu që sa ma shumë me perfekcionu që të senin që jena të e bo, edhe pse na ka kushtu s'kena flejt, du me thonë janë konë rreth 30 diçka orë, 40 orë nashta, që nuk kena flejt heq, po kena punu shumë edhe në fund u shpërblënëm për që ato që e banëm edhe ja ka vlejt që ai. Puna e mirë, puna e madhe, puna pa, po themi, pa u lodhe dhe pa i këqyrë që ka pëndodhë mrapa, normalisht që gjithmonë shpërblejet. Vështirësia me madhe? Erorat? Erorat kanë që. Urt pa gjumë? A erorat? Urt pa gjumë nuk është që i kena një shumë, mas i kena fitu qmimin e kena po vetin që i kena të lodhë pak, se diri sot kena mrija të, së që i kena vrejtë shumë. I tjetër veçanti që kishim diskutu është mosha e këtyre që kanë qenë pjesë marës, dhe tëtë nuk është se kanë qenë fëmijët apo moshat e mitura, dhe tëtë kanë qenë senior, gjithë mosh madhore. Garus ka pos moshat të ndryshme, mirë po unë i përmenda dhe ato moshat që kanë qenë kogjë të rritën, për mi krasu, mi bo dalimet me këta. Qyshtë të cika dhe me herët, mosha meri u konë 16 vjeqë, djetë govori, mosha ma e madhe me Los Shaboni 21 vjeqë. Po në grupet të tjera ka pos edhe më dritur? Ka pos moshat të ndryshme, ka pos edhe 7-18 vjeqarë, 19, 20, janë konë edhe shkollat të tjera që janë konë garuse, mirë po ty përmende që tha edhe Melusi, edhe vendet e tjera, edhe shtetet e tjera, dhe më thonë kanë qenë seniora, programera të aman për ime që kanë profesion edhe janë njësë këgjë shumë të fushës. Mirë po, këso e rodhe, puna edhe qëtu senet e ri elementet e kështu e kanë bo dalimin edhe këta qështash kanë arritë miqit pilojës krejt edhe me fitu garen. E përmendë pak më herët që shkolla digitale në Frizaj i numëron në shumë se 500 anëzansët të cilët fillojnë që nga mosha e re, lasin nga ABC-ja, edhe normalisht e sukseset. Po, prej moshës ti dhe rinë 18 vjetë i këna anëzansat shkolla digitale në Frizaj. Zdo gjenerat e re që po vjenë për ime ta bitin, janë shumë janë taftë, janë shumë inteligenta, edhe zdo herë gjeneratën të mëndon që po përcjelë po shqie që janë. Unë e mene që fakti tashtë ose dëshmija ma e mirë për arritjen edhe punën që i nga të e bosë i shkollë digitale Frizaj, janë ekipa edhe Melusi që i kena këto prezent. Për ndryshë e thashtë edhe marët, kena posë edhe Garus tjerë, edhe Fitus, edhe Gora tjerë atë Prishtines, edhe vitin e kalun Lirik Regjepi në ICT Wars në Tiranë që i kena kopni, në më thonë këgjë është gare madhe, që puna e krejt mundi, e krejt stofi që i nga të e bona, këta parin me nga shpërbly, është dishka një një knatësie madhe, edhe javlin më përmendë edhe me falinderu shumë stafin e shkollës digitale Frizaj, se për nime janë djemë edhe që i ka perfekte që e bojnë një punë për në këllushme. Melos, a ke ethe tash për Helsinkin? A ke një marë sa do pak informacione se si do të shkoj gara atje, si do duhet pregaditëshin, jo vetëm ti, po gjithë ekipa, edhe ndoshta edhe për konkurentët, asë është mirë me ditë pak për konkurentët, se me u futë. Kështë të halonu kanë qitë informacion të sakë, mirë po organizimi i gorës ka më konë identik që shokonë edhe në Tiranë. Dhe me thonë që shtë të 28 orë do të me punu, me zgjedhë në challenge, edhe më ndetë që ato me prezentu mre në 2 minuta, i njëti format ka më konë edhe atje. Mirë po atje kena me garu kunder fituzve të junction gjatë pjesë tjera që janë konë. Besoj që kina me botë pa mundërën, veç që kina njësë. Ako ma me vështirë si sfit, sepse në fund ditë si bje që po karon ndaj... Prej matë mirëve që janë për borat botës, po. Kështë që me losit tashtë edhe ekipa, realisht i dim vishë disa pika, dhe më thonë kështë në general, mirë po në detaj halos kina hi, në kalëzu drejt edhe si kumë lonë, kumë insistu që me pushu se këtu ditë këna posë pak jo shkrime, ka pak jo mesajë, jo e-maila, jo televizione, jo kështu, edhe nuk kumë do shumë mi ngarku, se përme është ngarkese modë edhe këta janë këgjëtëri, a i ka njerë na dhe pak po emocionuëm e kështu, adin me punën e kështu tyne që pëpojnë. Prej javës tjetër e kështu, kur stabilizohen, këta qëtësohen, pushojnë mirë, flenjë mirë e kështu, ma ndi kena planë tjera që kena mu bo bashkë prapë edhe me fillu qysh tash me njëherë punën edhe hullumtimet, analizat e krejt për në Helsing. Komentet, e tha pak më herë që s'po ndalin komentet, telefonatat, ftesat, ka ndjesi është për të tani kërë, normalisht je fitues, a? Po ka oferta, do me thonë, të punës, po ka
të më thonë, interesim të njerëzve që po dojnë me ditë se që shkina mujtë me arri që shtot. Nuk po nolëm, po njëherë të pushojnë ama ndej. Projekti mbetet, këtë që problemin që e kanë zgjedhë, përmendi pak më herët edhe vepin që e kanë kriju, do të mbetet në pronsinë e organizatorëve, apo si do të ndodhë së një tarme, të mund të shfrytëzohet, po themi? Po, tashtë në fakt kur takohëm me edhe organizatorë, mirë po edhe pjesën e kompanisë që kanë qenë si sponsor, këna mi folë edhe detojet, në ashtë ajovën tjetër në Tiranë, edhe do të shohëm për ndryshë projekti tashmë është i gatshëm edhe disa finalizime i konë fund edhe mundet të aman me shini projekte real që mundet me shfrizu edhe klienti. Mirë po këtë detaje tjera, kështë në vazhdim i kemi kur gjatë takimit dhe më thonë edhe mi diskutu. Ke emocione për Helsingin apo është herët? Herët, alo. Alo herët? Alo herët. Nuk është që keni ndoj ide, po themi se qka do të... Po, kështë dhe që kena fillu me organizu se cili qka kam u mora petë, mirë po... I forcu mirë ato anë të... Ashtë do të më ushtru pa unë olje dhe me tregu sukseset atje. E përmende pak më herët që ke shpresa që do të ktheheni me fitore edhe prej atje. Shpresojmë shumë, prime edhe takimet që i kena mojtë mirë po edhe para se me shkua në Tiranë edhe gjatë punës që kam bëtë Tiranë në stop, thash kena qenë kontakt me Milusin edhe... Këna me mundu me përdojt qa strategjit punës që këna bëha tje, të njëtën edhe një Helsing, të i forcu hala, na i këna folë shumë gjona që këta du të me posë vetbesim shumë, se për i me kërë e merë një gorë që atje, pëse mësë me morë edhe në Helsing, edhe pëse ko prej krejt butës, krejt në regull, mirë po këna super talenta që janë shumë të mirë, janë njerës të fushës edhe pëse jo. I kena diso elemente, i kena diso strategji, i kena diso punë që kena mi bo prapë, halo ma shumë kena me përvu, mi bo, mi forcu, dhe këta janë qaqë inteligenta, kështu që i kopin që ato shka e thua dhe mo nuk e ndryshan, kështu që shpresoj shumë që edhe atje kena me bo dishka. Unë veç ju uroj suksese, po më mirë që pas këtë fillu mi mbrej armët, kështu si mirë, sepse në një kompeticion të tjilë ku ka pjestar nga gjithë bota, është të vështirë, po gjithë të se pse jo. Pse jo të mos shkojmë me shpresën edhe të mos besojmë në këtë patrinë tonë, sepse në funditës nga Kosova e vogël edhe mund bëhen yje, është shumë e vërtet. Ishte shumë knatësi që po ata në studi. Pa tjetër, falim dirë shumë e juve, përftisë. Shikus dashu tani është koha, sa bëjmë një shkëputje shumë të shkurt publicitare për të kthyer pas pak me Shqipen, e cila do të na flasë më shumë për showbizin. Miqtëmi të dashur, jemi rikthyer përsëri në studio, siç e thash më herët, është koha për Shqipen dhe showbizin. E kush është sot në fokus, mbetet ta ndjekim së bashku në minutat në vazhdim. Shqipe, mirë se erdha. Mirë se gjeta, dhurata. Sot do të flasim për shumë pjesëtar nga estrada, po e nisim me Robert Berishën. Çka ka nga Roberti, si gjithmonë Roberti veç me deklarata të forta, del edhe nëpër emisione, po kudo, po më duket e ka kuptuar këtë sekretin e të qenurit viral ose të me bo diçka. Po. Qendër të vëmendjes, a? Të vëmendjes, absolut. Edhe në çdo intervistë po shfrytëzon raste nga jeta e tij e përditshme që padyshim që ka ngjarje të tilla si kjo. Nëse kthehemi në kohë, dim që kanë para disa viteve ka ndruar jetë edhe nëna e tij nga sëmundja e kancerit edhe në një intervistë ai ka deklaruar pak më shumë sa i përket edhe raportit të tij me nënën që ka pas, po ashtu edhe pjesëtarë të tjerë të familjes që i dim që janë fytyra publike. Është vëllau i tij, Patrisi, dhe padyshim nëna e fëmijëve të Patrisit, që është Tuna, këngëtare shumë e njohur. Ai ka tregu pak më shumë sa i përket historisë dhe ngjarjeve gjatë kohës sa kanë qenë së bashku Patrisi me Tunën, edhe sipas deklaratave të tij, kjo e fundit nuk ka respektu asnjëherë nënën e Patrisit dhe Robertit. Si pas ti, nëna është gjëja me shtrej që ka edhe gjithmonë e ka prek këj fakt, edhe pak më shumë unë e kshaftu, shikusti kshaftu për me ndjek pak edhe deklaratën e ti e cila ka qenë jashtëzakonisht shumë e fuqishme edhe diçka, një akuzë shumë e rëndë nëse është diçka edhe vërtet. Ta ndjekim. Bëtë që ka dushni me burtonin, në shpetonin, po në shpetem, e me nonën tem,
si këshyri a je gruja vlat, a je kushdo, nashta me vla ma letë mu idhnu, me prendë së munë, shate se e ki ba për shemë në këtë. E Patrisi mu, dhe qysh më ka pas si ba dytë, edhe se besoj që mu kanë idhnu në herë. Kur këm folë diqka une, a e ka ditë që është për të mirën e ti. Edhe në këtë rast e ka ditë edhe ajë që mamin e këm pikë dopt, edhe unë e më këm pikë a dopt e mamit, aty ka qenë një farë mos marveshje, qysh janë nuset. Bëtë që ka dushti me burtonin, në shpitone, po në shpitem, e me nonën tem, si së këshyri aje gruja vlat, aje kush do, edhe që aty ka qenë një farë lejë mos marveshje, dhe më thonë... Deklaratat forta. Tha dhe vetë, nuk qyri sa jenë nëse e vlatë ose kushje, edhe nëse është si rast i vërtet, është vërtet, ndoshta reagim i duhur i ti në atë ko. Po nuk kemi pas përgjigje nga tuna dhe kjo në le neve tërkohën kështu të theme duke pritë, se sigurisht e ka ata jo verzionin e saj, edhe nëse ndikon ka që shumë kjo, po besoj që do delë së shpejti me diqka. Po përfolin shumë si familje dhe gjithmonë janë përfolë, po Patrisi në të njëjtën kohë është e kundërt e Robertit edhe gjithmonë është më i qetë edhe më privat sa i përket krejt këtyre lajmeve që Roberti din me i shpërndarë. Sa më bën përshtypje është se nuk do të ishte dashtë të paktën për hatër të fëmijëve që vetë se i kanë, do të janë prindërt aty në fëmijëve, pa marrë parasysh, tuna është nëna aty në dy vogëlushve, kështu që... Kemi pas gjithmonë... Dalë publikisht për folë me nëmë... Po, absolut. Nuk ka përmendur emra, po gjithmonë dihet se për kë e ka fjallën. Dhe Roberti në këtë ras gjithmonë e ka pas një farë mendimit ti saj përket tunës, edhe gjithmonë është shprej. Në të njëjtën kohë, tuna asë njëherë nuk përmendat, dhe është diçka interesante për me vrejtë. Për këtë arsye, thash me fillim që Roberti po den me shfrytzu raste dhe histori nga jeta e ti, që... E bën qëllim shumë. Po, e bën me shumë qëllim. Ndërsa, edhim që tashë Roberti është në një lidhje dashurie dhe është momentalisht në një romans me anën, modelin e njohore, së fundmi kanë qenë së bashku dhe kanë shiu momente nga pushimet. Tashtë, kjo është saj përket Robertit, njëri tashë. Kush do tjetë tjetër në fokus? Tani kisha pas që fëmi diskutu pak për Rita Orën, jo që nuk e përmendim shpesh në këto, po së fundmi ka qenë një intervjist shumë e lezetshme dhe interesante e dy shqiptarve që po veproj në vendet të ndryshme. E kemi Ritën e cila është edim, ndërkomtaresht e njohure dhe jemi njoftu së fundmi me Fatin, i cili është një gazetar temi kështu ose moderator që po punon në një radio stacionë, pra të radios në Skoci, e shumë i njohër atje. E kësë së fundmi e ka pas Ritën e intervjist dhe kanë pas një intervjist të shkurt Shqip, pas taj për të vazhdo në gjuhën anglezë. Kështu që edhe kjo video është shumë e mirë dhe e lezeqme me i dëgju të folë dy shqiptarë, ka që të sukses shumë Shqip. U dëgjueset janë të gjithë anglisht folës? Po. Ta ndjekim së bashku. The language that's spoken in Kosovo is Albanian, so I thought we'd play a wee game of Albanian whispers today. I'm going to say something Albanian into Laura's ear. Oh, goodness. And yeah. Hopefully you'll be able to figure it out. Are you ready? Of course I am. Laura, are you ready? Because it's hard. Yeah, I apologise in advance. I am full Scottish. I don't know any other language, so this could go horribly wrong. I'll try not to offend anyone, right? He's coming round to whisper in my ear, right? I'll just pop my headphones off. Okay, go. Okay, go on. Are you joking? I don't know what you're doing. I didn't hear. Hold on. Carcota dotama. No. Don't. Wait, Carcota. Carcota dotamer. Is that what you just said? I did. What? Can you figure it out, Rita? Carcota dotamer. I actually can't figure it out for the first time in 100 years. If I just said that wrong, can you say it again in my ear? Carco the dotamer. Carco the dotamer is. I don't... Ask and you shall receive, Rita. Oh, your new single! Ah, Kerkor the Dota Mer. Oh, my gosh. But it's just how Laura says it. She's not saying it right. I'm so sorry. I tried my best. I mean, this is hilarious. I'm obsessed. E lezeqme shumë edhe, më bëjë përshqipje shumë edhe reagimi i Ritës, e cila nuk e kuptoj se qëfar po thuhet.
po normalisht kur nuk e shqip folës edhe nuk e shqiptan si duhet. Gjua shqipe është shumë e vështirë, kështu që nuk ka pas faje dhe moderatorja në fjalë, po biseda që ka nisë meritën edhe fatin. A nuk ishte kjo, do të thotë një tjetër video? Nuk është kjo, është një tjetër video që munden me gjejtë shikus shumë letë në internet, ku flasim një mëngjesi, fillojnë edhe flasin ta manë shqip, sikur se me qenë këto. Kështu që ka qenë ndoshta moderatorin në fjalë ka mbetë e shokuar prej bisedës edhe gjuhës që këta për të folin. Kështu që është e bukur me i pa se sa shumë po e promovojnë edhe diskutojmë shumë shpesh këtë gjë. Shqipen. Taman. Shqipen. Shqipen. Mirë shumë. Mbas rita orës, a flasim pak për një çift që së fundmi është bë buj gjithandej. Edhe ndoshta që erdhi me një fejes. Më shkon mendja vetëm te dikush. Hajde. Është Moziko, po besoj e ki fjalën për Mozikun te Lotinën, të cilët së fundmi kanë me një fjalë kanë zyrtarizuar lidhjen e tyre, jo që po e dim sigurt që është lidhje, po prej krejt këtyre fotove, pushimeve, gjithçka që kemi pa, na lën për me besu që mundet me qenë një lidhje e mundshme. Po Moziku sipas meje po e përdor në fakt edhe nuk është që njerëzit po komentohet që ne e kemi bërë këtë puzzle që e kanë kriju këta të dy, e kemi bërë së bashku dhe kemi zbulu. Për mendimin tim jo, në fakt ata kanë dhënë mjaftue shumë prova që na shumë lehtë me kuptuar që këta të dy janë në një vend po e shohin. Jam vetëdijshëm unë besoj për këto prova, absolut, kështu që kjo na lejon me besu që Moziku po e promovon në një mënyrë shumë të mirë edhe albumin e tij të ri, i cili po vjen me datën 14 qershor, është një album që ka punu ku të gjatë dhe ka mbi 20 këngë, të cilat pashtu kanë se cila videoklipe që janë të realizuara, po flasim për videoklipe që janë gati dhe po besoj gjatë kësoj kohë do dalin në treg deri në fund të verës. E ai ka këthy vëmendjen temi kështu nga kavetja me lidhjen e tij, edhe nuk është e rastësishme që ne i kemi zbulu ka që letë lidhjen e ti me Lotinën, po si qift, po duken të janë shumë të mirë edhe të leziqëm, dhe të janë shumë të pashëm, shumë të bukur edhe po besoj që kanë me pas një lidhje të mirë. Po, sa i përket pjesës e albumit, a i ka të regu që është njëri prej projekteve të ti më të mdhaja dhe një nga projekte që ka punu mësë shumë të edhe i ka marë energjin e plot të i, nuk e di që ka mujtë me vazhdu me Lotinën, po ne, se kjo është diçka tjetër, po flasim. A mund tjetë Lotina pjesë ndo një videoklipi edhe kjo është më e bëjnë një farë mënyre këtë lojën e çiftit? Pse jo, ndoshta nëse veç është, do ishte shumë e bukur, veç fakti që janë lansuar themi të dyja kaq afër me njëra tjetrën, na lemë mendu që ndoshta në të ardhmen mundemi me pa diçka. Fakt ka shumë aludime që Lotina dhe Moziku momentalisht në Afrikë nuk janë për shkak lidhjes, po punojnë në një projekt, po të njëjtën kohë e dim që Moziku i ka përfunduar të gjitha videoklipet e albumit, kështu që nuk po besoj që tani po punojnë për këtë pjesë, ndoshta për ndonjë projekt të radhës, nuk e di. Po ky album vërtet po besoj që do të jetë një album shumë i mirë, për shkak edhe të bashkëpunimeve të cilat do i ketë edhe hiteve, ndërsa po e presim edhe këngën e parë dhe ta shohim se çka ka vendosë taman me trajtu si temë, për shkak që Mozik gjithmonë zgjedh me trajtu tema të ndryshme në këngët e ti, e prej fotos që e kemi pa për albumin mërgimtar, do të thotë që ai do fletë pak më shumë sa i përket sakrificave dhe jetës të ti, qysh ka nisë, qysh ka dalë, jashtë një kohë të gjatë ka qenë në Gjermani, ndoshta aty këtu mund të ketë diçka sa i përket e shlidhjes me Loredanën, gjë që ka qenë njëra prej arsyeve që Moziku ka qëndruar në Gjermani për një kohë të gjatë e gjithçka tjetër. Kështu që sëmë po i presim këto këngët e tyre së bashko edhe me Dafinën që është pjesë e projektit edhe e kemi në fakt edhe një insert nga themi kështu është një farë promoje e albumit të Mozikut, kështu që nëse regjia e ka, okej. Okay. Po e ndjekim. Po, më duke që vetëm bula e Lotinës mungoj në këtë sekuencë. Gjithësësi e pa me dhe Getinjun, i cili në një farë mënyre, po e bë një farë rikëthime, se kemi pa duke pushu
këtë kohë. Po, përse ka sjell projekte? E kemi pa duke pushu, ndoshta i ka i është dasht kjo koha pas të Big Brother edhe edhe pse ka zgjat pak si shumë, po Getenjo do të jetë padyshim pjesë e këtij projekti kaq të madh, nuk këta nuk e kemi vënë dyshim as pak. Po nuk është se ka pushu gjatë gjithë kohës. Sepse ka qenë gjithmonë aktiv me rrjetet sociale, me komentuesit, me kthimin e përgjigjeve apo përgjigjeve ndaj kritikuesve kështu me radhë, një prej tyre ka qenë edhe përfshirja e tij në apo po themi besimi i tij ndaj fesë islame. Po, në fakt së fundmi ka pa një deklaratë shumë të fortë ndaj krejt atyre që po e kritikojnë, themi kështu për promovimin e fesë që ai ka. Këtë rast fejnë islame, a i gjithmonë shprejnë, fakt edhe muziku po ashtu, edhe është vërtet... Që janë besimtar. Po, absolut. është vërtet, në fakt, edhe për ne, që po i përcilim vazhdimisht, është ba e te për të komentuesit, janë kritikues për fejnë gjithë se cilet, edhe nuk e di pse kjo i pengon të tjeret. është shumë personale për se cilin, edhe... në çfarë do lloj forme nëse ata vendosin me postu ose nga xhamia ose nga kisha ose në festa si Bajrami, Pashkët, nuk ka rëndësi se çka. E jona është veç me respektu fejnë e tjetrit edhe me vazhdu. Ndërsa për këtë rast ka qenë Getenjo shumë i revoltuar dhe ka pas një deklaratë shumë të fortë për krejt ata dhe sipas si ka vendosur që nga këto momente ai mos me teme me vazhdu me postu sa i përket fejës ose diçka e tillë. Kështu që ka qenë një diçka shumë shumë e fortë, edhe po besoj jo diçka e mirë që e ka shtyat me marrë këtë vendim. Mirë, interesante, të shohim se çfarë do të ketë tani apo kujt do t'i përgjigjet, cilës kritik do t'i përgjigjet në të ardhmen, sepse nuk njihet shumë që është po themi çrrin rehat, edhe nuk lën pa përgjigje, gjithmonë e keni kohë të bëni hapësirë për t'i përgjigj atyre kritikuesve. Qa ka tjetër ka estrada? Naj Shtadzani, naj... Po, tashme kemi të... Se më duke që gjithdo herë kemi dikë, ja Shtadzani, ja të dyshu ose diçka e tjilë. Po, në këtë rast, këto dyshime që kanë qenë javën e kalune, janë shu edhe po themi është vërtetu që në fakt po. Mikela nga Big Brother edhe nga Përputhën, kjo ka qenë në këto dy spektakle, është atë zënë edhe në fakt po pret një vajzë. Asnjëherë nuk e kemi njohë partnerin e saj, tash më së fundmi ajo ka vendosë me bo publike gjithë qka. Që e ka Përputhë. Në këtë rast ju nga programi Përputhën, është një djali i ri cili vjen nga Tirana dhe është një tatu artist ose artisti tatuve. Kështu që këto i dim, i kemi pa edhe fytyra tjera publike të cilët kanë qenë në këtë gender reveal ose zbulimin e gjinisë të bebet të Mikeles. Edhe kjo është më e reja dhe më e fundit, po më duket vërtet një pas shumë Shtadzani këto kote fundit, po këto po vinë nga këtë artistë, nuk kemi qka me bona. Dërsa, saj përket Big Brother, për ndalim e këtu pak më shumë, përshka këtë gjithmonë ka lajme nga ish banorët. Tashmë nuk diskutojmë për Big Brother aktualisht, përshka këtë që janë përfundu, po banorët vazhdojnë edhe pas një viti, 2-3 raste, edhe 3 vite për me si lajme dhe për me qenë pjesë e shtypit rozë gjithmonë. E këtë rast nuk është një lajmë shumë i lejtë, e kemi pa që së fund mi meritoni dhe Romeo nuk po ndiqen më nga njëri tjetri në Instagram dhe si pas burimeve pran artistëve, ata kanë temi këshu shkëput kontakte edhe i kemi pa shumë miq të fort, i kemi pa shumë lojtarë të fort, në shumë raste kam pezullu temi këshu dhe lojnë e njëri tjetri që kanë qenë Big, e kejtë kjo ra poshtë edhe po duke që këta të fundit më nuk janë miq aq të fort. Nuk dihet akoma arsyeja sepse është kjo krisje të temi kështu në shoqërinë e tyre, po... Në do të që ka qenë vetëm pasë, vetëm lojë? Gjithë shoqëria e bo brenda? Jo, përshkak që nuk ka qenë e krijuar brenda shtëpisë, ka qenë edhe më herët, edhe kjo nuk na le me besu, po kjo e fundit të temi kështu kjo krisja mundet me qenë lojë edhe pas Big Brother, po që të dy po e shiojnë të temi kështu
po I shiojnë lidhjet e reja që kanë kriju në Big, Romeo me Hayden, të cilët I kemi pa dhe në koncertin e Albanit mbrëmë dhe kanë qenë më të dashuruar se kur, po ashtu edhe Romeo me Ilnisën, të cilët po vazhdojnë edhe... Meritoni. Meritoni në fa... Meritoni me Ilnisën. Po Romeo me Ilnisën jo. Nuk shku. As pak, këta të fundit po ashtu po e shijojnë edhe janë mes Shqipërisë dhe Kosovës. E meritoni I cili po vazhdoj me deklaratat e ti për djalin, të cili nuk e ka pa e bla bla bla. Po Romeo po duket të jetë në një qetësi shumë edhe po e mban premtimin që e ka dhënë në Big. Për këtë ata që nuk e din, ai ka premtu Hedi që ka me ja tregu edhe ka me vizitu së bashku me Hedi në krejt jugun e Shqipërisë edhe kjo për del të jetë vërtet për shkak që kanë qenë. Kështu double date, po themi, me vëllahun e ti, Binjak, edhe së bashku me Borën. E kështu janë, themi, kështu dy qiftet, po akoma nuk e dim se pse së bashku ma nuk po ndiqe në Instagram. Edhe kanë shkëput të temi kështu kontakte të saj përket rrjeteve sociale. E lëm kohës? Pa dyshim. E lëm kohës, pa tjetër. E lëm kohës edhe ndoshta mund të ketë ndonjë sqarim ose deklarat. Nga ndonjë rapal? Po. Për fund? Për fund e kemi lohen edhe një qift tjetër të Bigo, të cilët po ashtu janë komentu për lidhën e tyre gjatë kohës që Graciano ka qenë në Big, edhe ka pas shumë aludimit që janë da qifti, së bashku pra me Algjirën, Spanca, të cilët në një intervjist kanë vendosë me dalë së bashku pas kaqë shumë kohësh edhe me tregu që në asë një periudhë kohore nuk kanë qenë të ndarë, edhe në fakt kanë qenë bashkë edhe pse ka qenë shumë e vërtetuar që këta të dy janë da, edhe nga vetë sjellja e Gracianos se cila na ka lënë me besu që ma nuk ka kontakt me Algjirën, po duket edhe kjo të jetë një lojë, tash është ba edhe vështirë, saj përket shumë... Ne I deshifru, po, me... e kur po luhen me media dhe kur jo. Po duket që qifti ka shiju kohën edhe po vazhdojnë me qenë zbashku dhe asnjëherë kjo ndarje nuk ka qenë lajmi vërtet. Kështu që... Pak të në kështu suhet nga këta të dy? Se nuk I di. Po dyshim. Kjo është ka ata kanë thënë edhe normal që fjala e tyre, deklaratat e tyre janë burimi jonë më I sakt. Nuk dim diçka më shumë, nuk mundemi me ditë vërtetën pak më ndryshe se kaq. E kështu po e shijojnë krejt artistët që kanë përfunduar Bigun, po e shijojnë themi kështu edhe kjo vera e cila është periudha më e mirë që edhe nëse nuk je këngëtar, me qenë I zënë. Edhe me qenë kështu me data në për emisionet të ndryshme dhe në për paraqitjet të ndryshme, kështu që pa dyshim edhe këta kanë shfrytzu edhe po janë jashtëzakonisht shumë prezent në për media për me dhanë pak më shumë detaje nga jeta atyre cila po duke të jetë në interes të shumë njerëzve. E vërtet. Jemi të minuta fundit Shqipe, projekte të reja, kush mendon që do ta sundoj këtë verë, kështu po e themi? Sepse verë në kalume e dim, kanë qenë emrat. Këtë verë? Unë mendoj që të njëjti. Njëjti do t'jenë. Absolut, nuk duket ndryshime. Ndoshta aty këtu do të qëtohet pak më shumë. Kush mendoj që do të qëtohet, do t'jetë Buta, I cili vitin e kaluar ka qenë pak më off, për shkak ndoshta të shtatzanisë grua, se problemeve familjare. E këtë vetë e ka bo një farikëthimi edhe po besoj do t'jetë edhe më aktiv në për koncerte. Ndërsa projekte të reja, e që kemë duket në fillim, sot e kemi një projekt të ri, cili po vjen në orën 6. Edhe bëhet fjalë për Ledrin dhe Elvana, a këta janë të sigurt, po sillin projektin edhe një ura. Janë të sigurt dhe me kështë. Edhe gjysore. Është të sigurt. Janë të sigurt me projektin, po edhe për het, unë e besaj. Kështu që këta të fundit po sillin projektin sot, e do ketë Yllip, do vjen me projekt të ri, Dafina, zbashku me muzikun e kemi diskutuar. E pa ndalshme, do më thonë, edhe këtë sezon. Edhe këtë sezon, po besoj, e pasaj në dhjetor, kër e ka dasman, do të pushaj kështu. E po mirë, atërë që nga duke shfrydzu këtë kohë, që me mos me ilion fansat pa projekte të reja, edhe me shiju normalisht edhe kohën e saj. Shqipe, faleminderit. Knasi gjithmonë. Mirë që kusdashur, kështu, jemi drejt fundit, falëndroj gjithmonë Bermax dhe platformën Telkos, ndërsa nga studio 410, uroni një pasdite të këndshme, do që jemi të hanën në të mikën kohë.